Banka Botërore nuk ka ndonjë vlerësim nëse do të ketë apo jo ndikim në biznesin e vogël, me xhiro mbi 2 milion lekë në vit për fshirja në zinxhirin e tatimit mbi vlerën e shtuar. Në mesin e debatit politik që ka prodhuar kjo çështje, ky institucion duket indiferent, por ka një tjetër shqetësim lidhur me administratën tatimore. Rritja e barës administrative për organet e taksave, për ne nuk kupton më pak kohë dhe mundësi për të marrë me taksa pagusit më të mëdhenj. Si konsulente e qeverisë për rrugët me pagesë, Banka Botërore i qëndron mendimit se tarifat janë të domosdoshme për mirëmbajtjen e tyre, por po ashtu duhet parë edhe një zgjidhje për banorët përgjatë këtyre akseve. On the idea of tolls, në idenë e pagesave për rrugët, ne na duhen tarifa për të mirëmbajtur rrugët, po ju duhet po ashtu të shihni dhe se çfarë zgjidhje mund të jepni për banorët që jetojnë në atë zonë. Pagesa e zgjedhur në rrugën Milot Morin është rreth mesatares së rajonit dhe sipas analizës së trafikut pagesa duhet të mblidhet në një vend të vetëm. Banka Botërore ndan të njëjtin qëndrim me Fondin Monetar Ndërkombëtar sa i përket rreziqeve që vijnë nga projektet në partneritet me privatin. Menaxherja e zyrës për Shqipërinë njoftoi se është duke punuar në një program asistence me fondin për këtë çështje. Në Shqipëri ne na duhet të forcojmë transparencën në projektet PPP. Cila është strategjia që qeveria ka për prioritetet e saj? Ata po ashtu duhet të forcojnë mënyrën se si asistojnë PPP-t dhe të vendosin se cilin investim duhet të bëjnë edhe në cilat fusha. Ministria e Financave duhet të ketë një rol më përfshirës në këtë proces. Për 2017-ën, sipas Bankës Botërore, Shqipëria pati një ngarritje më të madhe në rajon, bashkë me Kosovën dhe Malin e Zi. Ndonse në Ballkan rritja ekonomike shënoi një rritje më të ulët se në 2016-ën, nga 3.1 në 2.4. Për borxhin publik thuhet se ka marrë trajektorën rëndëse dhe se ekonomia ka shtuar punësimin, ndërsa për vitin 2018 Banka Botërore parashikon një ngadalësim të rritjes ekonomike për Shqipërinë në nivelin 3.6% për shkak të mbylljes së punimeve nga gazsillësi transadriatik dhe hidrocentrali i Devollit.